përsa I përket pjesëve tjera të programeve të reja, unë dua ta rinëvizoj atë që tha Bora lidhur me teknologjinë dhe ne duam që të financojmë masivisht të rinjtë që duan të dedikohen mësimit të teknologjisë. Një gjuhë e huaj e shekullit të ri, por që siç tregojnë faktet e kësaj kohe dhe siç tregojnë dhe shembujt në Shqipëri, nuk janë shumë, por sidoqoftë janë mjaftueshëm për ta treguar këtë gjë. Është një gjuhë që ju jep mundësinë të rinjve që të punësohen ku duan në botë, pa lëviz nga shtëpia. Është një gjuhë që nuk ka asnjë lidhje me gjeografinë, me pikën ku ndodhesh, por mjafton të kesh një kompjuter, ta dish atë gjuhë, edhe mund të ofrosh aftësitë e tua në të gjitha kontinentet, duke marrë paga shumë më të larta se sa pagat tona që jemi këtu për para jush. Dhe pa qenë e nevojshme për të mbaruar shkollën, që mund të vazhdoj paralelisht, duke shkuar në shkollë dhe duke punuar. E duke punuar për kompani në gjitha vendet e botës. Dhe vajzat e djemë si ju, moshën tuaj, edhe më të vegjit, bëjnë këtë punë sot në Shqipëri. Ne nuk I dim të gjithë, sepse në rrinë edhe të fshehur, për shkak se kanë frikë se mos ju shkojnë taksat, tatimet për t'ju marë taksat, sepse fitojnë realisht paga të larta, që variojnë nga 1.000, në 3.000, në 5.000, deri në 8.000, 9.000 dolarë. Por nga ata që ne njohim, mund t'ju them që janë vajzat e djemë që jetojnë edhe në fshatë, jo vetëm në qytetë. Për të ndihmuar ata ndër ju që duan të hynë në këtë rrugë, ne kemi hapur një program, po bashkëpunojmë me disa entitete të specializuara, të cilat bëjnë kurse të certifikuara ndërkombëtarisht që në një periudhë kohë të shkurtër 6-9 muaj të japin një urit e nevojshme për ta përdorur gjuhën e teknologjisë, për të programuar, për të koduar, për të hyrë dhe për të bërë shërbime të caktuara në kompani të caktuara. Ashtu si kundër nga ana tjetër, duam dhe kemi filluar punën të ndërtojmë një sistem qendrash ku të rinjtë që janë të dhënë mbas teknologjisë të kenë një hapësirë në cilën të takohen, në cilën të marrin mësime, në cilën të bëjnë aktivitet, në cilën të punojnë. Kemi filluar me disa prej këtyre qendrave. Qendra më e madhe natyrisht do jetë në Tiranë, tek Piramida, e cila është duke u ndërtuar. Kemi një qendër që funksionon në Korçë, po ndërtojmë një tjetër në Vlorë, do vazhdojmë me qendra të tjera në bashkëpunim me bashkitë dhe patjetër që edhe në Tropojë do bëjmë diçka, por sigurisht qendra në vetvete do kërkojë. Presim gjerë minutë.